Arion Muaremi, arkitekti 30 vjeçar që ka mbaruar studimet në Universitetin Politeknik në Milano, zbulon veprën e tij të vendosur në një ndër qendrat më të zhvilluara urbane, në sheshin Avni Rustemi Tiranë, i mbështetur nga Bashkia e Tiranës dhe Art Konstruksion. Koncepti ishte i shtëpisë të së ardhmes, dhe duke përpjekur të edukojmë të ardhmen, duhet të kuptojmë të tashmen. E tashmja e Mesdheu është një det i lulëzuar dhe njëtën kohë është shumë e hapur dhe shumë e darë duke bazuar ke rjetët sociale. Në fëtë mendojnë për mënyrë në jetës e Airbnb dhe sot shtëpia është online. Në sheshin e restauruar u instalua një kub me përmasa 4x4 që titullohet Shtëpia Mesdhetare. Ky kub me shufra inoksi është projekti fitues në Bienalen e Mesdheut 18. Dhe, duke dorër utopinë si instrument që lejon të lirikë, intelektuale, ashtu si formale, jam përpjekur të jap një zgjidhje se si mundet jetë shtëpia e së ardhmes. Ky është një provokacion arkitektonik, pasi ashtu si reflekton kontekstin, ashtu si kërkon një imazh bashkohor, kërkon solucione teknike bashkohore, njëtën kohë përndësia është vetë një kompjuter i qojë nërkohë. Në këndvështrimin e autorit Muaremi, vepra përthyë në realitetin urban. Ai e koncepton si një muze me hapësirë të vogël, që do të shërbejë për ekspozita të artit bashkohor. Më shumë një vepër funksionale si sa thjesht artistike në vetvete. Duke qenë se është konceptuar si shtëpi, atëherë ka më mirë se sa shtëpi e banuar nga vepër arti. Kjo është ajo çfarë kjo vepër kërkon të bëjë. Është një eksperiment, pasi është një formë muzeale mjaft e re, sepse është mini, është spot, është test eksperimental. Dhe shpresojmë që duke mbajtur gjallë, duke mbajtur një jetë me aktivitete ndryshme artistike, vishtojmë një xhavajir të ri Tiranës. Mediterranean Home, shtëpia mesdhetare, është një vepër moderne që është menduar të bashkëjetojnë me gjurmët historike dhe tradicionale të Tiranës të restauruara kohët e fundit në sheshin Avni Rustemi. Atër, vepra vjen si rezultati i konkursi mesdhetar dhe si vepër e zgjedhur si tepër domethënëse për vetë konceptin që mbarte ajo. Ka një tjetër lloj formulimi, shtëpia e ardhmes, përsisht fakti që ne më thua që kemi gjithmonë disa tradicionale gjëra. Tashmë vjen konceptin artistik, konceptin e rezistencës ndaj kohës. Ne ishte kërkesa e arkitektit talentuar Arion Muaremi që këmbullet